Me rastin e 5 majt, ditës së ndërimit për të rënë dhe kopit shqiptar, Bashkia Durrësit ka organizuar një aktivitet përkujtimor në mauzoleumin e dëshmorëve në Durrës. Në zhvillimin e homazheve kanë marrë pjesë veteranë, deputetë, përfaqësues të pushtetit vendor, përfaqësues të besimit fetare dhe shumë qytetarë durrësak. Të gjithë të pranishmit kanë parakaluar përpara pllakatave përkujtimore të heronjve dhe dëshmorëve të Durrësit. Në fjalën përshëndesë u theksi se si çdo 5 maj banorët e Durrësit janë mbledhur në mauzoleumin e dëshmorëve për të kujtuar aktin heroik të rënëve për lirinë e dhëut, të asëririe që u arrit me aq mund dhe sakrifica nga bitë dhe bijat më të mira të popullit tonë. Me idealin e tyre për të pasur një Shqipëri të lirë, ata nderuan dhe ngritën lart dinjitetin e një kombi të tërë në luftën kundër okupatorëve fashist, duke shkruar një ndër faqet më të ndritura të historisë së popullit tonë. Jemi mbledhur sot këtu për të kujtuar si çdo vit 5 maj ditën ku secili prej nesh rulet me respekt të thellë ndaj aktit heroik të rënëve të dhanë jetën për shërimin atë. Në çdo 5 maj, duke përkurur me respekt, kemi të përsëritur në eshje të njëjtin premtim. Do të jetëm me të gjithë forcën që të mbajmë amanetin tuaj për një Shqipëri të lirë, ashtu si që vetë e ndruat. Në vitet e luftës antifashiste nacional shqiptare, të rinjtë e Durrësit, të inkuadruar në formacionet partizane, të qetave territoriale, me lirin në zemër, të përfshirë në flakën a dhe dashurisë, u odhën me guximin, në betejën e madhe e përgjërim e vëndin. Ata kishin në zemër ideali fundar, kundër pushtuesve për një Shqipëri të lirë e demokratike. Në këtë aktivitet përkujtimor u shpreh respekti dhe mirënjohja për banorët e Durrësit që u angazhuan në këtë luftë të rëndësishme të popullit tonë dhe që sakrifikuan deri jetën e tyre për lirinë e vendit.